Qeveria në detyr ka marrë vendim për shqyrtimin e mëtejm të shpronsimit të disa pronave. Në mbledhjen e sotme, e cila është mbajtur në mënyrë elektronike, Kabineti Qeveritar ka miratuar vendimin për shqyrtimin e mëtejm të kërkesës për shpronsimin e pronave të paluqme në zonën kadastrale Bresalc në komunën e Gjilanit, e cila preket nga ndërtimi autostradus Prishtin Gjilan dhe Ujbard, në zonën kadastrale Balinc në komunën e Malishevës, e cila preket nga ndërtimi i rrugës nacionale Prishtin Pej, d trafikimi i rrugës nacionale Prishtin-Mitrovic. Ndër të tjera, qeveria në detyr miratoj edhe vendimin për themelimin e ndërmarjes publike lokale Kastrioti.